Mirë, në këtë pjesë të dytë do të vijojmë me shëndetësi, do të fokusohemi tek fëmijët dhe kujdesi që duhet kemë familjet pikërisht në këtë sezon, përsa i përket virozave, dhe pse fëmijët janë pranishëm në shtëpitë e tyre dhe janë le të themi pushim nga shkolla dhe kopshtet, sërish kujdesi duhet të jetë shumë i madh. Jemi në komunikim Skype me zotin Bektash Mandri, i cili është mjek pediatër. Mirëmëngjes, të përshëndes, zoti Bektash. Mirë, ka qenë një situatë me sa duket sërish shqetësuese, të paktën në disa zona të Shqipërisë, por sidomos në zonën e Fierit me pjesën e virozave. Çfarë duhet kemi kujdes? Unë e thash dhe pak më parë, fëmijët tashmë janë të pranishëm gjithkohës në shtëpi, ndoshta në ndonjë kamp veror, po prap janë më pak të rrethuar nga fëmijët e tjerë për t'i marrë këto viroza. Virozave nuk ju shmangemi dot asnjëherë, sido që tjetë situata. Pra si janë viroza që akullojnë në aer dhe ne duam apo s'duam, ne i do i marim ato në çdo situatë. E rëndësishme është që prindit duhet kujdesen vetëm për higjienën e fëmijëve dhe të mësojnë ose të edukojnë fëmijët e tyre që të kenë një higjienë sa më të mirë. Të mos prekin duar, gojën, hundën me duar të palara, mos lozin me ose të lozin me lodrat e fëmijëve tjerë, por të mos i fusin ata në gojë ose kur kanë lodra ose lozin me sende të ndryshme, të përpara se sa të konsumojnë diçka, të lajmë duar dhe të mos jenë këto shkaku ose arsye i përhapjes së infeksioneve, se nuk janë vetëm viruse, po nëpërmjet lodrave ose nëpërmjet prekjes përhapet edhe infeksione të ndryshme bakteriale. Dhe këto janë pak më problematike madje se viruse, sepse një pjesë e mirë të virozave ne i kalojmë pa ndjerë, dhe fëmijët i kalojmë pa ndjerë. Janë vetëm rastet më të rënda ato që fëmijët smuren dhe dëshirojnë paraqitet në klinikë. Dhe cilat kanë qenë rastet që ju keni patur më shqetësuese pikërisht në këtë ditë? Rastet që janë më shqetësuese, rastet ku kemi infeksion viral të mbivendosje bakteriale. Dhe nga ekzaminimet klinike jemi detyruar që t'i mjekojmë dhe referuar shkallës e infeksionit të i të zgjedhim në lojnë dhe cilësinë antibiotiku që është i përshtatshëm për këtë në këtë rast. Në këtë periudhë do të këshilloja nënat dhe prindrit e rinj që kur të shkojnë të frekuentojnë plazhet, ata që kanë mundësi t'i frekuentojnë, mjetët mos i nxjerrin në pas orës 11, pak nga ora 11 deri në ora 3-4 mos jenë në plazh, pasi dielli është shumë i nxehtë dhe shumë i dëmshëm për lëkurën e fëmijëve. Të përdorin krema me faktor të lartë mbrojtës, pasi të mos ketë djegje, se duhet ta dimë që një djegje e lëkurës është një lloj si djegimi nga zjarri, domethënë thjesht ndryshon një djegje gradës pare, gradës dytë, referuar shkallës së tij. Dhe nëse ne digjemi shpesh në plazh, lëkura jonë është e favorizuar ose predispozuar që në të ardhmen ta bëjë një kancer lëkure. Pra, duke mbrojtur veten, ne shmangim një faktor predispozues për një kancer lëkure në të ardhmen. Në më të samë të kujdeshëm të jemi, ashtë në këtë të ka dhejnë pjesën tjetër të jetë. Dhe, zoti Bektash, do duhet të ndaleshim tek sëmundja e cila është diskutuar së shumti nga prindrit, po flasë pikërisht për sëmundjen e cila është dorë, këmbë, gojë tek fëmijët, është konsideruar një sëmundje që mund të vijet në kontrol, po qëfar mund në thoni më tepër? Kjo është që sëmundje që nuk është një virus, virusi koksaki nuk është tani që qarkullon, ka ko që qarkullon, kishim një periud dërprerje që nuk po e takonim dhe tani është rikëthyër prapë. Infekcioni gojë duakon është edhe të rriturit, por të rriturit kalon pa probleme dhe nuk jetë fare klinik, në tërzate kërë moshat pediatrike ku imuniteti është i ullë, kërësishtë të mosha nga 1-7 vjetë, ku nuk është bërë maturin i plotë i sistemi imunitar, të këto në japin probleme. Por jo të këtë gjithë mjetë që preken në kafi të rrugë, në japin shqetsime madhore. Janë një tini një grupë shumë i pobët, të cilët të finojnë me temperaturë të lartë, në kalojnë kam në dëshësime gëllëtitje, nuk arrinë do të prindit ankojnë që fëmija nuk ushqehet, pa di që nuk ushqehet, dhe po të shikojnë, në më tanë, ka një infekcion të gojës, i cili nuk është, në momenti që vinë të këne, faktën nuk është vetëm i pjesa virale, ose nuk është pjesa e virusit, po kemi dhe një bivendote bakteriale. Se të reagisht ato vinë në stade të vonta, e të majtë 3-4 ditë një javë, nuk ja kanë darë do, dhe atë një rikëthejnë të këne. Në momenti që një rikëthejnë të këne, dhe me të verifikimin e gjenjet, dhe shikojnë që e që temperaturë 39 dhe gjysë, duhet të bërë një eksaministi, pa diskutirë. Që të shqipojmë gjenjën e përgjithme të organizmit dhe shqipojmë se sa është shkalla infekcionit. Dhe nga egzaminimi klinik, dhe që një pjesë e mire këtyre, gati 90-95%,
duhet të mjekohen, dhe ne bëjmë atë pjesën tonë. Ne mjekojmë infekcionin bakterial, dhe infekcionin viral lejmë organizmin që të merët me tërë, sepse realisht ne nuk mjekojmë dot virusën. Dhe, zoti Bektash, çfarë mund të bëjnë prindrit për ta kontrolluar temperaturën në shtëpinë e tyre? Dhe deri në cilin moment është koha për të shkuar drejt një kërkimi ndihme profesionale nga ana e mjekëve? Është një këshill që ju e keni dhënë shumë herë, por unë besoj se është me vend pikërisht në këtë periudhë. Këshillat asnjëherë nuk janë të dëmshme, madje janë gjithmonë të vlefshme dhe duhet t'i rikujtojmë. Një temperaturë 39 gradë nuk duhet, fëmia nuk duhet të marrë në banesë, por duhet të dërgohet në një institucion shëndetësor, dhe është mjekuaj që do të vendosë presurinë më tepër. Përsa i përket antipiretikve që ne përdorim, është një takipirin ose një paracetamol dhe brufeni ose neurofeni. Dozat i kanë të shënuara që të gjithë në letrën që e shoqëron, i kanë në shqip, nuk është e vështirë për t'i përdorur. Ma dhjetë që të gjithë i njohen, këtë kjo pjesë nuk kërë probleme. Dhe një këshill nga ana juaj për kujdesin që prindri duhet kenë teksa shkojnë në pushime me fëmijët e tyre, çfarë duhet kenë në çantën e tyre përsa i përket medikamenteve të ndryshme? Çfarë do këshilloni ju për një reagim të shpejtë, ndoshta në momentin që nuk kanë pranë një qendër emergjence për të marrë të shërbim? E para duhet të marrin një probiotik me vete. E dyta duhet të marrin një medikament të lehtë për të vjedhur, sepse mund të ketë të vjedhur, pjesa më e madhe e problemeve të fëmijëve në këtë periudhë e verës janë të vjedhur. Një medikament primor që ta marrin të japin të frenojnë me këtë, duhet të marrin një trisol dhe antipiretikët, deri këtu shkon kujdesi familjar. Pastaj pjesa tjetër është e mjekut. Patjetër. Dhe një pikë të fundit, teksa flasim për virozat edhe për infeksionet e ndryshme, situata të paktën në qendrën që ju punoni mund të themi që është në kushtet e normales për sa i përket këtij momenti, këtij sezoni. Po, normalisht nuk është se kemi patur mbi ngarkesë. Realisht megjithatë duhet të theksojmë që Tirana në pjesën e verës, në periudhën e verës lehtësohet pak nga sepse lëvizin qytetarët e Tiranës dhe një pjesë e mirë dyri i kemi me pushime. Domethënë është më pak numri se sa jemi në dimër. E qartë. Unë të falenderoj shumë zoti Bektash për gjithë mendimin dhe që gjithmonë jeni pranë nesh dhe pranë familjeve shqiptare për të ndihmuar me informacion. Ditë mbar punë për ju. Faleminderit.